Mjafton një shegë në ditë dhe do befasoheni çfarë do ju ndodhë. Shega është një frut i cili ka rëndësi të veçantë në plakje, liron stresin dhe forcon dhe ruan shëndetin e zemrës. Kjo pemë e shëndetshme e ngadalëson procesin e oksidimit dhe ofron një mbrojtje natyrale nga shfaqja e hershme e plakjes. Pikërisht edhe për këtë arsye e quajnë eliksiri i rinisë. Në fakt, hulumtuesit tregojnë se konsumi i rregullt mund ta ngadalësojë plakjen e ADN-së. Të anketuarit për një muaj rresht kanë marrë tableta në ekstrakte të frutit të shegës, përfshirë edhe farat dhe lëvoren. Rezultatet kanë treguar se këta persona të cilët e kanë konsumuar shegën dhe ekstraktet e saj kanë më pak dëmtime në qeliza që mund të ndikojnë në funksionet e trurit, shëndetin e muskujve, mëlçisë dhe veshkave. Prandaj, konsumoni të paktën një në ditë.